Unë kam filluar klasën e parë, kopshin, edhe klasën e parë, edhe të dytën. Mësuesja në mëngjes, pyeste fëmijët, kush ka folë shqip sot? Edhe me ndo tani një djalë 7 vjeçar, ose 8 vjeçar, të jetë para një presionit të tilë, ulte kokën edhe i hante vizoren, kështu. Jo kështu vizoren, po i hante kështu vizoren. Kam bërë tre klasë filore greke, se filloi lufta italo-greke pastaj, edhe nuk pam shkollë me sy. Në ndaluan absolutisht shkollë në Shqipe, s'kishim shkollë Shqipe. Në ndaluan bajtën e flamurit. Edhe kështu që kjo punë vazhdoi pastaj, vazhdoi deri sa erdhi pragu i luftës i vitit 40. Në kohën kur ishim në shkollë, nuk lejoheshim të flisim shqip në ambient, edhe për jashtë, në shkollës, edhe kështu, edhe në rrugë, po të na dëgjonin, për shembull asimtarët që kishim, nuk na lejonin, bile na, edhe na qurtonin, na rifnin, po të dëgjonin që të lafosëshim shqip. Në 1937, mbret i Zog, i qovë ultimatum grekut, të minoritarve të në Shqipëri u e dha të drejtën Zogu. Kurse në fshatin tim, në dha shkollën turkisht. Fshati im kishte shkollë, filore edhe 7 vjeçare, që në atë kohë kishim në atje. Vajzat dje në përgjithësi nuk shkonin në shkollë. Dim që shkonin, e mbaronin ose mbaronin do të 7 vjeçare. Se për të vajtëm në vënd tjetër, nuk të qonë të njeri. Edhe kjo konkret greke, grekisht, bile, kishtë edhe në ato që të bëheshin loj presionesh, që të mos vej edhe në shkollë pare. Edhe po të kishtë në ideal të mirë, që mund të ese për para të mësonte. Me sa di unë, më i miri në fshatin tim, në një fshat 600 familje, më i miri se 4 klasë shkollë.